të shoh dy herë. Ti shoh dy herë. Janë shumë të bukura. Sot. A mundem, ju lutem, të dëgjoj sa të bukura janë vajzat? Vajzat që po ndiqni, që po shihni tani, janë të veshura me fustanin e nuseris Arba Salon, që është një nga më prestigjozët, me 4 filiale në Shkodër dhe në Tiranë, dhe ka përfaqësitë ekskluzive të firmave botërore, që është, shpresoj të jemi sakt tani, se unë s'jam martuar asnjëherë, kështu që nuk dua të them emra në mënyrë të gabuar. Kalia Lahev dhe Oret Kohen. A? Shkoni hidhini një sy, është prall, ja ku është. Jemi në raundin e 4 të garës së Miss Universe Albania. Do të vazhdojmë me çmime. Në fund të mbrëmjes ne do të kemi një fituese. Sigurisht. Nga ky moment avash avash do të eliminojmë edhe 6 të tjera, por përpara këtij momenti eliminimi do të kemi çmime. Nga eksperjenca ime personale jam e bindur që mund të them ky konkurs të ekspozon përballë botës mediatike me një shpejtësi maramendse. Është vërtet. Dhe dëshmitari kryesor është media sociale. Nëse ai do të thoshte një zëri, një emër se kush është vajza që ka pasur më shumë klikime dhe ndjekës këto kohë, cila do të jetë Miss Social Media, për të zbuluar këto çmim, do të ftoj nga juria administratorin e orës së grup, zoti Roland Kasa, dhe një nga vajzat mentorë të këtij viti, Amelia Lule. Evolucioni Amelias nga konkurrente vitin e kaluar në pjesë e stafit këtë vit. Mirëmbrëma edhe një herë zoti Roland. Përsëri. Mirëmbrëma Amelia. Mirëmbrëma. Besoj është e thjesht për të kuptuar se kush është Miss Social Media, se mjafton të hapësh media sociale, të bësh një mbledhje të thjesht. Tish po, shpresojmë të që vajzat që do të fitojnë dhe social media, të përdorë platformën tonë, përfitojnë nga rasti, sa më shumë që do tjetë e mundur. Kjo është e pa diskutushme. Tani, do më ndimoni me emrin e qupës tonë të bukur që është Miss Social Media, e lezoni juve emrin. Ashtë. Miss Social Media është Hueida. Hueida Koçi. Faleminderit. Edhe me fustanin e bardhë, bukur, bukur. Edhe me shiritin. Edhe me lulet, që sot gjatë gjithë mbrëmjes, këto që shihni, janë të mundësuar nga Speaking Roses. Dhe nuk ka nevojë fare për të bërë asnjë reklamë, se i shihni sa të bukura janë. Kështu që shkoni te Speaking Roses, momentin që ju duhet që tak një buqet me lule, një tënda Filip Bukur. E kuptoni vetë, faleminderit. Me shumë krenari themi që nata e sotme është një natë speciale edhe në termat e audiencës televizive. Kujtojmë vitin e kaluar, finalja e Miss Universe Albania transmituar live në Vision Plus, theu rekord shikueshmërie si programi më i ndjekur i mbrëmjes. Kjo është e vërtetë dhe besoj edhe këtë vit po bëjmë namin apo jo? E, tani, kur nuk do të rogjet publiku që është këtu, o quna dhe gota, për një sekunde. Pri, ta bëjmë 1992. Si për ju duket spektakli? Ecim pak për para me kohën, vim vide 2000, ku kishte edhe britma dhe fishkëllima. Si për ju duket spektakli? U do gjën herët. Tani vim 2019, në mesi Universal Fena 2019! Faleminderit. Ky spektakl nuk bëhet vetëm nga ne, ama. Ka engranazhe të mëdha, që janë pjesë e një mekanizmi edhe më të madh akoma. Dhe pa diskutim që unë duhet i falenderoj të gjithë ata që mundësojnë realizimin e këtij programi, jo vetëm në aspektin e sponsorëve, por edhe në aspektin teknik. Duhet të falenderoj ASLV-n, Albanian Sound, Lightning and Video, që mundësojnë ndryqimin, mundësojnë një zotë e di sa metra katror LED wall ka mund bashkë shpinë, bashkë me Ingrid, mundësojnë edhe fonin. Duhet të falenderoj, vitin e kaluar bëra në fund, duhet ta bëj tani. Edhe të mrekullueshmit e Vision Plus me kapitenin Bledar Linza, të cilët mundësojnë këtë transmetim të drejt për drejt, jo vetëm Vision Plus, por në të gjithë botën. Pastaj duhet të falenderoj edhe ata që janë mbrapa skenës përveç teknikës, është grimi, që është një element shumë i rëndësishëm i Miss Universe. Erion Andrejaj me vajzat e saj, që na kanë ndihmuar në këto 500 orë xhirime dhe shooting edhe çaqe dhe duhet të falenderoj edhe Olsi Air System, i cili gjithashtu ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Paska dhe thonë sa në sa! Pra me një fjalë, kjo është produksioni. Antarët e cili do të shprehen sonte, vetëm me një çmim. Kush do të jetë vajza që do të marrë çmimin Miss Produksioni?
Për të zbuluar këtë, do të ftojmë një nga vajzat mentore këtu këtij viti, Anisa Metuku, dhe nga Frame Pro TV Studio, Don Enjo. Dhe mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mbrëma të gjithëve. Mirë mbrëma, Anisa. Mirë mbrëma të gjithëve. Sa e bukur është Anisa? Pas të vjetë Dorina. Një shiko, është një vajzë me flokët e ujshme, bukuridhë. Unë të kthehesh asi çuditur, kush është kë? E kishte për Anisën. Çmimi i produksionit është shumë i rëndësishëm. Ti je vetë një njeri që mund të dëshmosh këtë, sepse edhe pse nuk ishe fituese çmimi i produksionit vitin e kaluar, ti je pjesë e produksionit këtë vit, bashkë me Melian, siç ishte edhe Emma që nga një vit më herët, siç është dhe Ingeri. Bashkë me mua. Po produksioni ka nevojë që të bije më shkurt. Dua të di nga Enjo një përshtypje për vajzat shpejt. Vajzat faktikisht janë gjuar të gjitha. Stafi që ka punu me vajzat është stafi mrekullueshëm i Joni. Vajzat ishin gjithë shumë të mira dhe është pak e zorshme të përzihesh, sepse neve si thosh kemi punu drejt për drejt me vajzat. Po tani një emër duhet të më thuash. Vajza që merr çmimin e produksionit është Ariola Pëllumbi. Ariola Pëllumbi. Urim, Ariola. E nisëm mbrëmjen e sotme me 20 vajza, të cilat i pam me veshje kombëtare, më pas me bikini, e po ashtu edhe me fustane mbrëmjeje. Nga 20 vajza që ishin në fillim, tani në skenë janë vetëm 12, por pas pak do të jenë 6. 6 finaliste që do të afrohen më pranë kurorës. Për të na sjellë zarfin, për të njohur me 6 vajza që vazhdojnë garën, kam kënaqësinë të ftojmë në skenë prezantuesen Floriana Garo. Dhe mirë mbrëma përsëri. Mirë mbrëma përsëri. Floriana, kam qef ta nënvizoj faktin e të gjykuarit, sepse di që është shumë e vështirë që ti jesh aty dhe të futesh në botën e vajzave dhe të mendosh se cila është ajo që meriton më shumë. A bëhet gjithmonë më e vështirë duke i njohur apo bëhet më e lehtë? Mendoj që bëhet më vështirë për mua të paktën, sepse si fillim ke përshtypjen e parë, të duken i vlerëson nga imazhi, po pastaj sa më shumë i njeh, ke ato dyshimet e tua, pastaj e merr vendin. Jo, po pritet se kjo ashtu, jo po kjo kështu. Okej, okay, në rregull. Do më ndihmosh ti me emrin e parë të 6 vajzave që do të kalojnë në fazën tjetër? Atëherë, vajza e parë është Adela Cani. Adela Cani është e para që kalon në 6 më të mirat. Faleminderit. Jo, të e marruan. Ja kaloi Ingrid. Falenderoj Florianën edhe një herë. Urime, Adela. Fansat e shpërndarë në gjithë pallatin e kongresit. Vajza e dytë që vazhdon garën. Eva Pasha. 18 vjeçare nga Vlora që po bën pak vend tani. Ndërmjet fustaneve të mëdha të nuseris Arba Sallon në Shkodër. Urime, Eva. Opa. Vajza e tretë. Ariola Pëllumbi. Në 6 më të mirat, Ariola Pëllumbi. Që e përvejson durësin më së miri. Amela Kalari. Amela është e katërta. Mbeten edhe dy vende, dy vajza, për 6 më të mirat. Argisa Deda. Argisa e para fundit në nocionet të mëdha të shkallët me fustanin e madh të nuseris. Unë nuk e di si ja bëni ju nuset. Do me thënë ju vajzat kur bëni ju nuse, po. Që të shkoni aty para kaloni. Argisa? Ok. Ja, me vajzat e fundit. Gati të ndimoj. Jemi produksion serios, nëse që në dini juve. Dhe vajzat e fundit që ploton gjashën. E fundit, kush mund të jetë? Cindy Marina. Cindy Marina është e 6-ta dhe fundit e kualifikuar për raundin tjetër të finales së Miss Universe Albania 2019. Vetëm pas pak vajzat do të vinë me linjën Noem nga Anna Spoza Tiranë.
Falenderoj vajzat që mbritën deri këtu, jeni shumë shumë të mira. Falenderoj edhe vajzat e tjera dhe ju jeni shumë shumë të mira. Sa bukur. Duart rokitje vajzat ju lutem kur i shoqëroj më pas. Tani, ata që kam patur fatin e madh, bishaka, që kam patur mundësi të ndjekë edhe në transmetimin e mia të përditshme radiofonike në Energy, duhet përshëndes dhe Julkën që po ndjek nga shtëpia, nuk pati mundësi të vinte sot. E di që një ditë në javë un kam qejf të bisedoj një temë që për mua është e rëndësishme. Po kur vjen pastaj tek Miss Universe Albania, kur janë transmetim direkt, të ndjek gjithë Shqipëria, të ndjek gjithë bota, këto mbeten në YouTube, i sheh pastaj në rrjetet sociale, kupton që është pak më e rëndësishme gjëja. Kështu që vendosa t'ju thoja që bëm plan të bënim një parti politike. Po nuk na doli koha. Sepse duhet të organizonim këtë event. Ama ju premtoj që do të bëjmë partinë politike, sepse antarët e saj, e dini kush janë? Janë ata, si puna ime, që kanë ngelur në derë. Sepse në 28.000 e diçka kilometra katrorë të vendit tonë dhe në të gjithë botën, sepse thonë që jemi rreth 20 milion mos gaboj shqiptar, është kjo tradita e vjetër që mbahet me thonjë. Po kalove të 25-tat, ngelin në derë. Se çfarë do të thënë ngelin në derë, nuk e di, sepse brezi im të paktën është brez që është autosuficient. Ne jemi në punë, kemi një karrierë, kemi shoqëri, jetojmë vetëm patjetër, po kemi makinë, jemi të shëndetshëm, kemi jetën tonë sociale. Ama jo, kur shkon për vizitë te mamaja, te babai, te halla, te tezia, te daja, te xhaxhai, gjithmonë ti ke ngelur në derë. Dhe si ndodh? Ke shkuar, po, faleminderit, është vërtet, di që është vërtet, ju ka thonë edhe juve, po ha mo. Sa vajte? Shkon ti për vizitë tek fisi ose te mamaja? Tema e parë e diskutimit dhe së aktualitet gjithmonë. Për momentin është protesta. E pe protestën? Ha? Shumë e bukur protesta. Ose shumë e keqe protesta, se varet me këkra politikje. Dhe pastaj, ore, që do bëhet protestën tjetër? A do ketë arrestime? A do ketë dhunë? A thua ti se këta po komentojnë sezonin e fundit të Game of Thrones? Unë se kuptoj domun. Pastaj vjen momenti kulminant i mbrëmjes. Arsye pse të kanë ftuar. Po ha më të keqe. Do një çupa. Do një shoqja, se nuk bën kjo punë, në angele vetëm, në angele në derë, dhe të thua, okej, okay, e di qa, do ja prezentoja të shoqen fisit, edhe vendos të qoshte mamaja. E mera të qupën, shkori në shtëpi, ato busqeshin të dy, janë shumë të lumtura, gëzoja mune janë filane, gëzoja mune mamaja erditin, si jeni mirë se galu. Po çfarë bën, po me se merresh, po si shkon, po si nuk shkon, mirë, shumë mirë, faleminderit ju, edhe busqeshin, një orë, takim, shumë qef, ti thua shumë mirë, po shkon shkëlqyshëm. Vjen momenti që ajo do qohet dhe do iki, zemër, faleminderit shumë që erdhe, do telefonoj pak më vonë. Ajo busqesh, ti busqesh, mamaja busqesh. Gëllë dera, kthehesh nga mamaja e busqeshur, dhe mamaja është kështu. Ç'ishte kjo, mo? Këtë më gjetë? Po e gjitha ideal, mo, këtë më gjetë, po ti e një yll, mo, se kuptohet, sytë mamave, të gjithë ne jemi yje. Tani, pse e bëra gjithë këtë intron? Është e vërtet që jemi në Miss Universe, dhe është e vërtet që ky është një konkurs bukurie, por është një konkurs vetbesimi. Dhe duhet të them mamave shqiptare në të gjithë botën në lirë e aca e din vetë se qa bëjmë, por duhet të them mamave shqiptare se do mos edhe mamas time, je bekimi i Zotit në tokë dhe të duash. Faleminderit. Gara për të zgjedhur vajzën e cila do të na përfaqësojë në Miss Universe nëntor të këtij viti, pikërisht në Korenë e Jugut, vazhdon. Ne falenderojm sponsorat tan, Holiday AI, platforma që planifikon pushimet tuaja në Shqipëri, sponsor general. Bashkia Tiran, e qytetit që e duam kaj shumë. Gloria Palace, resorti më i ri me 5 yje në plazhin e Durrësit, nga Harmonia Hotels Group. Klinika Kate, më të famshmi te kirurgjisë plastike në Tiran. Global Security, Reizi Pharma. Janë shumë sponsorë që mundësojnë këtë program, sepse në këtë skenë nuk janë vetëm vajzat, ka dhe artisti janë zakonshëm, pas pak do të vijë Aurelia Gaçi! Dhe Lorenza Srama! Dhe Lorenza Srama, jemi live nga Pallati Kongreseve, në të gjithë botën, në Vision Plus, do këtë jemi vetëm pas pak.